Jo, përshëndet e Shqipe dhe mirë se ardo, tani video uri për gaming. Mirë se ardo Shqipe, tani epizodiri i lojës Scary Teacher. Mirë se ardo Shqipe, edhe tani epizodiri, ku sot kena me shku për sëri të shtëpia e mësuses, edhe kena me shku se qëfa kena me bua nësoj. Kon të hec? The ice looks frozen over. Let's check. Perfect! It's going to be a good skating session. Okay. Këtë bazentin, po s'ka robur! Po s'ka robur! O, zët! Po s'ka ndosht që epizodin me lujt ka dhjeturi, kur ka robur! Dhe me thonë, ajo, aty të bazentin për josh, atin që ka pos uj kema irët, e ju po s'ka ngrin uj, për me mujt me fshit kjo me asit, nuk e di që shquen ato, që mujsh me fshit ati, knuckle. Find a way to mess with the frozen pool. Okay, duhet me gjithë diçka po thot për me shku mi aprish a okullin. Dhe me thonë kur kjo shkën me fshit, dhe me thonë bjen pastaj nuj, ose nuk e di qa bëhet mirë, për na duhet me gjithë diçka që mujna mi aprish kësoj dhe me thonë punën, apo lorin që pëtëm kja me bëhet. Masfaj duhet me kontrolu dhomat si gjithë mund, se këtë gjonat që na duhet për mi abon shirin kësoj i kena të dhomat. Vetëm duhet me shiku edhe duhet me marë. Opa, qërë që po bënë aty, ku ka dhe të vesh, pi vesh dhe tesha tjera, për me mujt me shku me fshit aty, ade, se s'munat me kësi tesha tjera, dhe me thonë, këtu a kemi najsen, jo, okej, as tu s'kemi gurgjon, qërë e zët, sale zët po bjen borja është, as që tu s'kemi gurgjon, që shpesha, okej, atëherë këtu nësë pos me asë gjon shkojna për pusht, edhe psa jo në shpush, që ku është aty, duhet me pos me shkujtes, okej, që shpeshjet kjo në të shkue, Më të shku të qaj e dhoma që aty. O, më ka po. A këtë hina që tu. Edhe ti kontrolojna dhomat. Dhe me thonë të kuzhina. A kona i sen. Ok, këtë qap edhe... Që kje, nuk e di këta... Nuk e di që përdorën këta. Hina që tu brenda, ta shikojmë këtu mës kona i gjonë. Jo, që të senet e njenta, që kiq, pajser, këtu dhe me thonë nuk na duen shumë, duhet na gjonë tre. Mirë po, nuk i ditë, nështë adhe këta mujna mi përdojt, që këna pro shqipen për drumë tash. Jo, s'pos ka shqipas këtu, kur gjonë? Kur gjonë s'pos ka s'tu? Qa me bon, you may use the salt to met ice. Që ku pëm kalëzën tash, pëm thot mere krypën për me shkri borën. Far për dollë jam. Po nërmal që është kripa e shkrin borën. Kripa, kripa, kripa. Që? Kripa është këtu. Okej, duhet me pas kujdes. Për me vendus që për kripën nuk duhet direkt knuckle. Për duhet njerë me qitë nuj. Adin, duhet me marrë një bëkal që është me uj. Edhe me qitë aty, adin. Vesh ta gjojna që atë bëkallin me uj ku është. Okej, që ku koka kjo bëkalli. Okej, i kum qit uj, i kum qit uj, në fakt për s'ka pos uj, për i kum qit edhe kryp. Këti bëkollë, që shë thash, e me qit bëkollë në Shqipenat duhet tash me shku e dhe me vendus du, se nuk bën direkt kryp mi qit se prishet me njerë, tash duhet që shtu mja bun. E tash me uj kjo shkën dal nga dal, dhe me thonë, qyre? Do këtë kishon shti fort, për këtë vjen kjo tani me rëshqit. Okej, do të me ikë Shqipe tash se kjo është orë këtu, edhe kena me pos Shqipe. Qka kom i ndodhë kër kja dërë me rëshqit edhe kom më pojë copa, copa. Oke, që kam rrinë gote. Ta shumë, ta shumë këtë rëshqet. Se një me kja, për dënë gjithmon më knoqë. Sko më knoqë! Abonin! Sko me kjo më knoqë. Që, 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 që? La, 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 Si Titaniku këtë të fundozët. Bredhi viti 3. Such a fabulous job done by yours truly. Francis will be so impressed with me. 1, 2, 3. E pas ka në që i bëni bredhi viti 3. Edhe dhe me thonë kje ku ka konë, dhe me thonë qatë herë kur konë viti ri. Shikane, që shë pas ka në reqë, zëtë, sa bukur. Shikane, shikane. Sa bukur e ka regullu. Okej, find something to replace the Christmas tree bulbs with.
gjej diçka mjaftëvendsu këto këto dritat e vitit 3 me diçka tjetër. Me diçka mjaftëvendsu. Do të thonë çeton çdo. O, ja e kapi rrymës. Ja e kapi rrymës. Okej, do të thonë duhet me gjet diçka çysh mujna mjaftëvendsu. Ta këshyrë mi një shqipet t'i kontrollojna dhumat, si gjithmo, se këtu nat njeve nga dalin ato. Duhet me gjithë diçka që mja zavendësue, që shpëna thot. Këtu. Oke, okay, qëtu pos ka diçka, spray paint. Oke, okay, ku kanë dy loj të spray, dy lojat spray, i verdhe dhe i kuq. Dhe me thonë, këta mujna mi përdor për me ngjyros diçka. Edhe pesoj se kena mi ngjyrus që ato gjona që kena mi avendus fake adin. Kena mi ahik këto dritat originale, kena mi avendus fake. Qpena qeni të poshë se s'po nalët kjetë tona një. Ta këshyrmi me që ta, me që të sprejë na mujna me bon t'i shka dhe me thonë jo. Duhet duhet me bon t'i të shka që shpushijet. Kënë edhe njerën po drunë të këshurme mos kemi këtu na i gjonë. Okej, okay, pos me një kutin. Oh, granotat! Oh, ta është për kuptej që ka do të me bo. Duhet me ngjyrus granotat me ngjyrat që i ko kjetë e bredhi. Edhe mja hek drita që i ko nalë, mja vendus granotat. Kemi ndës e këta granotat jenë drita. Oh, okej, okay. Shko vendës i po thot të bredhi këto granotat. Hajde ma shpejt. Që është tu? E tash duhet mja ngjyros. Edhe me të kuqe. Aha, dhe me thonë vesh me të verdha po mujke. Okej, okay. ose me të verdha ose me të kuqe. Unë ja ku ngjyros me të verdha. Ho, zërë, që në shqipe tash ku të shkën. Me kolë kja aty. E, ato dhe me thonë kur tash tin. Kur të ndez. Gzuar vitiri. Oh, edhe kjoj burri ka ardhë. Have you ever seen a more... A ke po në i bradhë që ka qëtë mirë, qyre që ka bon susja për ty. O, oh, burrë! Wait, what? Why aren't these lights working? Oh, let me switch them on. Shti e në rrymë! Ready to be amazed! Shti e në rrymë, shti e në rrymë! One, two, three! I'm dead! 1, 2, 3! Boom, kërsit e mbi kry! Yummy, yummy! O, qka në shtupi? Yummy, yummy! You know what? Glass! Be right back! Koka tu bo... Okej, okay. E paska bo një lëng, apo një pije. E paska nërgjë dhe me thonë me frutat e vetë kjo, që i përpëqe ka shumë. Mirë po në shqipe, kena... Se m'ka po. U e më dzuni! Dhe me thonë, kena mja zavendësu shqipe këtë pijen që e ka bon kjo, kena mja zavendësu e me një shije ekstra... Ekstra të bukur! Sonë të mdo në rahat. Oho, ka orë të unë në dhomë. Hej! Aj, gjyshe, gjabone! Ti mësusë se për të nga të rejme gjyshe, se dhe gjyshe jeti. A po të në pak me lujtë, hajde, hajde, hajde. Hajde të këshyri mi cili po lullët ma shpejt. Okej, okay. Ti ku nga shqipe për të kuzhina. Po më thot, prishja pijen me një vezë. Dhe më thonë, me një vez, tash duhet na me gjithë vezën. Oke, okay, që ku pos ka vez. A më shqipe duhet me pos kujdes, duhet mi qitë vezët që shenë to e po këtë farë. Do më thonë, duhet shenë a mi qitë vezët që tu, që ajo vezja që dhe më thonë rinalt, nuk fundosët push që ajo është një vez që ajo është e prisht. Ndokët. Oke, okay, që kjo përshkëm pusht? Ojo, nalt ka shkue. Prej ti kontrollojna edhe njerë. Që, a ba thash që kjo është veza e prisht. Që kjo është i përshkëj për pjet, e është vez e prisht. Ade, e është e keqë, kështë që të qëton... O! Oh! Kështë që të qëton të keqën pja qëjësim. I'll make sure you're never bothered me again.
Që do të kërcën që për një qizmi ta që dhe kena me gërdise. Mja qita të të mirën kjo nuk e merë fort vesh, nuk e kupton edhe i bjen e mira. Dina shqipe kena me qitë që do të kërcën. Se për pak këtë më kop. Hadi ja qizmi ma shpejt. Okej, okay, kena qitë që për këton vesh duhet mja ek erën. Po thët, make something. Okej, okay, qonë që kja cinnamon. Oh, okej, okay, kje që i vjen era si gati si çokolada, çështu diçka. Okej, okay, duhet qipe mja qitë tu. Ni ir. Oh, no, I wish I could have eggnog all day. Okej, okay, tash çipe ja kena vendos, domethën ja kena ek era, se domethën kur ta merr ajo për me pi, i merr ir, era keq që thot edhe e gjun, domethën player atë. I kena qit pak erë se çokoladës për çështu që shpepin kja atë. Tani kur ta pin nuk e merr vesh, tani komi po pasojat pasi ta pin. Hajde ta shojm tash. Kom me vjell 100%. Yummy, yummy in my tummy. Ooh. Oh, I think something is wrong. Oh, my stomach. Oh. Oh, must hurry. I got to go porky. I got to go porky to the toilet. U po s'ka ftoj shqipe që shpirja dhe në këta qyrët, undët, adi? Ko ka smu edhe po i rjedhin qyrët, adi? Dhe me thonë ko ka, i po s'ka rrë gripi, adi shka qështu, dhe me thonë që është ftojt për jashta. Oke, okay, shka po natë deve me bonsh, make her itch when she wears jacket. Itch i bjen shqipe adin ku të kru është, adin kështu. Që kjo është itch, dhe me thonë ku të dolin puqrat, a qa po dijune. E po thotë bëne mu kru, kur ta vysh gjaketën. Dhe me thonë na po duka mi vendos di shka në gjaket. Nuk e di shka. Ose ju në gjaket ose në trup coj, nuk e di. Ti kontrolu në shqipe dhumat, mos përna qetë naj kur, naj qa po dihune. Oke, okay, qonsh, o, oh, qonsh kysen. Instant gazer. Ah, që kje sukon e shqipe, kja onsh bojlera qonsh. Kjo mdo këtë në bojler për me. Nuk e di, nuk e di qonsh, se onsh e re sukon ma herët. Interesant, ej, që shonë të rohë shqipe jashtë burë, sa lezet. Edhe ku t'hinkja mu lo, me bo një dush, unë e kom ja bo punën ma t'keqe, ku kom i bo në dishka, për kem e mujt mu kru pasdaj. Atë një ku t'avish gjaketën. Opa, që e një këta sprejat? Inspect powder, oke, okay, që kjo ku ka sprej për mi mytë bubrecat, kjo sprej tjetër ku ka talkum, ku ndërëftoj e sa dishka që shtu, kjo tjetër ku ka itching powder. E, që kjo është dhe me thonë, povdiri i të krumjes, dhe me thonë itchet, dhe me thonë ku të kruhet trupi. Applied before she wears jacket. Shka qiti për thot, spray në jacket para se me vesh kjo. O, oh, pa, bën me dit cilën jacket ko me vesh, vesh pak. A mo shqipe mdo këtë që apetini qaj si generator që u konë të banjo ja, a qaj onsht bojleri. Edhe shqipe na dhe me thonë këtë povdirin për me kru e kena, që kena mja vendos në jacket pastaj. Mirë po shqipe, një herë na duhet mja ndol ujn e nëzit, që kja pastaj që kruhet dhe në mu pastru mu lo. Edhe shqipe që tu, oke, okay, që, që atë e nalt, ku është një sene e kuqe, apë shqifni, që atë e nalt duhet me shku mja ndol, e që kja ndol ujn, qarkullimin e ujt. Ndohë këtë qarkullimin e ujt komplet, apo vesh nëzit, nuk e di, amon duhet mi morë shkollët. Që ku janë ti marrëm edhe pastaj ypëm atë lartë, janë dolmi ujin ose të nxejtën ose të thotin ose komplet. Që ështu, që ja kemi nol. Edhe me qatë rrugë pro priti marrë shqipe këta edhe për me mujtë që tu naltë me hyp. Qështu, qështu, që e ta shqipe me këtë sprayin apo powder. Shkojna ja vendosmi të gjaketa që kja e konë dhomën e fjetjes. Se tash më kujtoj shqipe se nuk ishmi mujt na mja vendos vesh qashtu mi qitë në gjaket. Se kja tani shkon pastrot edhe e hek adin. E une përkom qef double probleme mi qitë, double probleme adin. Dy fish. Këto e ko bani më duket. Dhomën e fjetjes e qëtu e ko. Qe? Që kje shqipe është që të purple ka me vesh kjo. Që shqeti une. Që, ajde i kum tash. Oke, okay, që kje po këthejet po thëtë, oh, qa është mirë po thëtë me shku me vesh qatë gjakjetën.
Sa të vini okin, hajte. Duhet pak me mendu shqipe për mja bon që atë sen se që se na nuk e kina nol ujn, nuk i shkon e kish mi up misione. Kine me potash që kja e vesh gjaketen, pas taj kruat edhe dhe me hin mu pastru mi hek që atë afarë që atë pavderin sprejn që atë që po shkën tash që pe vesh. O, qëfar të vesh me. Që ajni do e po shqipe aty lartë ku e ka vesh. Ready to conquer this cold now. E, tash po dhët muj me dol jashtë unë me këtë që e kam. Që e ka njësë mu kru e që. Duhet me shku me bon një tush ma shpet po dhët se jem të kru. E tash ku qëkën aty shqipe me bon një tush nuk ka uj se jakom nol unë. Po që ta një thash duhet me mendue qka mi bo. Adin se dy sene jenë kon të kelloje të që këmisione, dy sene. Se ma mur mene kër e posh që të generatoj në mur, qëre ma mur mene që duhet me bo. Shikën e tani ku s'ka ujkja. Kuku sa keq. E boni me shkum. That little Ah! Ja po sta non ujnë në zetë, që shi thash? U ka uftohet tash. Që shi thash që peja po sta non ujnë në zetë. Dole me nëma thash mëse akum nëllë komplet për jo. Që ashtu që shi thash parës dhe me thonë ujnë në zetë ja akum nëllë. E kjo me ujtë fto të ka lo se s'ko ujtë në zetë. Pa tjetë ka pos mu lo dhe u ka fto. Po më vjen keq po mirë ta bona. Ku po shkën? Oh, fishing zjarët e viti 3. Fools. These pathetic little fools. Edhe mu po pëlqen që kjo që ka kome të bon. A, dhe që kjo po pëlqen shqipe se jem të dit që ka kome bon. Okej, që ka pos nga mi bon shqipe për më thot make her fly along with the fireworks. Bën edhe këtë mësusen me fluturu gjithashtu me fishing zjarët. Dhe me thonë me shku edhe kjo për pjetë. Opa, që kjo ku ka pak mision i fështirë, mirë po kena mja bon, të shyshna. Mas po ishë si gjithmo shqipe din ju që kena me bon, me shku në altë, me kontrolu vendet, qëfar materiale, qëfar gjona në kanë dhonë, dhe me thonë. Ade? Edhe na i kuptojnë atani me njerë se qka duhet me bon, ade? Këtu s'kemi kur gjonë që të s'pëna e pëkër. Këtu në altë shqipe s'po s'ka kur gjonë, që shpeshe une, dhe me thonë, on është mirë shqipe nga me shku, ose ta është të pia vogël, ose me shku këtë për jashtë ta me kontrolu nëj sen, mos po mujna. O zëtë, sa le zëtë bura ka ro. Që këna shqipe këtu poshë, mos ko nëj sen, se nuk ko aty kur gjon. Oke, qëtu pas ka, oke, një lopat, edhe një litar. O, jem të edit shqipe vesh për shka unë shqipe litari. Shqipe litari shqipe unë shpër me lia dhe këto, amë nuk i di që shmirë, po... Shkojnë e shqipe për të kishtë të pia vogël këtu, bese ku iman kjetë disa mjetë e tira aletë, më shkojnë e sen që aty. Që shpër shqipe, mrejnë as pos ka zxonë, s'kemi të bëjnë mirë, po vesh për jashtë apo s'mi të bëjnë dishka. Këtu akona e sen që mujna, ja, këtë senet e njëndë, oke, këta s'na vyrën. Shkojnë e shqipe këtu për mas, ta këshymi më si kalonë që ta fishek zjarë që tu që ta raketat. Oke, që tu pos ka burë që aty se pos na po. Oho, që ku i pos ka? Ju thash që ku i pos e këta? Oke, shyf në shqipe që tu kje për vitri që po doj ka me festu, po doj ka për pjetë mi të shukja. Që ku i posa këta tjerat? Oke, që kena mi bo shqipe na, që shpo më merë menja mu është, që të litarit ma sport duhet që tu me vendus. Që? Edhe tash po më thot, oke, oke, duhet me bo që shtu për me i koma kësa, dhe me thonë e kum lidha, di? Make sure she does not detect the trap. Bën e sigurt për mës me po aja po thot këtë kurthin, dhe me thonë litarin. A, oke, muj që të kodhën, muj me muj që të bakjet, muj me muj me borë. Oke, e ku muj me borë, e tash ja vendosi këtu edhe nuk shijët, atin e mbulen bora. O, zët, e shumë, me zisë përpres me po që to që shko me shku për pjetë kjo. Ajde, tash i kojnë, ha, ku që kanë me festu kje tash për vitën e ri, ta këshirin tash ako minduot. Para se me dhes i hin koma aty, edhe ku ta dhes, ku që këna e përpjet. Bye bye, mësuse. Oke, që është ordë, ta këshu e ja po del që atje. Oke, që e në pak maknina se po mëshe. Se, që to mirë është. Ajde, që më rini. Që ku e ka komun? Që ku e ka komun?
my revenge! Do të hakmerën, po thot. Kome të hakmorë, po thot. Okej. Okay. Që kështë i për u konë fundi i këti qaptiri, dhe me thënë e kena kryo dhe qaptirin e tret. Falem deri shumë shqipët që e këni këshu që jetë video dhe që do më sarën e shqipët e mija qësë ju ka për që këtë qaptiri tret. Bënën like, më sarën e me komentu që është ma modhe, më sarën e me bo subscribe dhe video në rohë, zotë jurët ju dhe është pasoj i falem të ishët dhe gjithë mundet e në mirë pafshim të shemi shumë shpejt në video të rohë shemi mirë pafshim.